6 muaj nga nisja e fushatës elektorale, partitë kryesore në Shqipëri gjenden mes debateve dhe reformatimit. Partia Socialiste prej kësaj të hënë ka nisur fushatën në terren, ndërsa në Partinë Demokratike palët janë ende të ndara. Drejtuesit demokratë të qarqeve i kanë kërkuar kryesisë së PD dhe grupimit të Ali Bej të përfundojnë negociatat për t'i hapur rrugë takimeve me mbështetësit. Madje ata e shikojnë ndarje në qendër dhe jo në bazë. Të them të drejtën, është një bazë shumë e mirë me të cilën mund punohet. Për të fituar edhe bashkinë e Lezhës, edhe në Kurbin, edhe në Rrushen. Situata ka i përmirësim të jashtëzakonshëm krahasim me një vit përpara. Ne e dim që në grupin parlamentar ka një ngërç. Dhe ka përcimi i këtij ngërçi vjen vetëm nëpërmjet bisedimeve, gjetjes një të mesme të përbashkët. Drejtuesi i qarkut Fier ka edhe një propozim për kundërshtarët brenda llojit. Të zbresim bashkë bazë të diskutojmë. Do të jetë një gjë e mrekullueshme që e presin antarët. Madje do të isha gati të lija dhe vendin tim si drejtues qarku. Vetëm të vinte. Të pyetur nëse do të kandidojnë për të garuar përballë mazhorancës në bashkitë e vendit, konfirmojnë se do t'i nënshtrohen primareve. Do t'a vendosin demokratët e Shkodrës. Që dyrët e partijës demokratike janë t'hapur për çdo demokrat i cili vendos t'i bashkohet shumicës. Krahas mbledhjes së kryesisë që pritet të diskutoj të martën mbi organizimin e primareve, bisedime do të zhvillohen edhe mes negociatorve, Edi Paloka e Gazment Bardhi. Prej aty do të shihet nëse do të ketë tym të bardh për Selim Blu, apo Krisja do të vijojë.